Shkrimtari Vladimir Muça, megjithëse ka vite në pension, çdo ditë gjendet në studion e tij pranë kompjuterit, duke përzgjedhur rima, personazhe letrare, si dhe kryer studime të shumta, të cilët i ka përmbledhur në 14 libra të formateve të ndryshme. Pranë gjendet si gjithnjë pjesëtar të familjes së tij, të cilët i inkurajojnë këtë punë shumëveçare dhe voluminoze që ka realizuar. Por në këtë stadium të jetës vet, ai kujton dhe rrugtimin artistik, si dhe miqësitë me njerëz të artit, mes të cilëve përmend miqësinë me gigantin e punës krijuese me origjinë nga Durrësi, Mojkon Zequn, autor të mbi 80 librave me poezi, prozë, studime arkeologjike, mbi historinë e artit, si dhe një numri skenarësh për filma kinematografik të televizionit me karakter arkeologjik dhe kulturor. Unë me Mojkon Zequn nuk kam të paguar, u kuptonë për sa i përket ndihmës që më ka dhënë në drejtim të formimit tim estetik edhe stilistik. Unë kam bashkëpunim mbi 15 vjeçar me Mojkonin dhe kam studiu libret e tia, po të thuash po të vesh e rejko toni, kam të po thuash shumisën e librave të Mojkon Zeqos, i kam thellë në botën e mbrenshëm të Mojkon Zeqos, dhe në një shkrimin që i kam bërë, jo shkrimin e parë, për të dytin, i kam shkruajt tekstualisht, Mojkon, ndiq këtë rrugë që ke, në konfidencë kuptohet, sepse ndonë se tashti nuk të kuptojnë shumë, sepse poezia jote është një poezi, është një poezi, prozë, shumë inteligente, është për një kategori njërzit të shkolluar, për një njërzit që e njojnë artin, jetojnë me artin, me botën e artit. Dhe ai gjithmonë më është gjendur pranë, kupton, më ka ndihmuar, unë duke vëzhguar shkrimet e tij, padyshim që në thonjza kam vjedh i çika nga përqasjet e tij, kupton, të inovacioneve moderne, sepse ai me thotë të drejtë Mojkon Zequn mund të jetë nga të rrallët poet në Shqipëri që e ka flaktuar tutje që në vitin 74 provincializmin krijues. Se në tërsi poetët shkrimtarët vuajnë nga provincializmi, nuk dalin jashtë kuadrit, por ne tani këton kërkojmë të shkojmë në Europë, por ne më parë duhet të shkojmë këton me letërsi në Europë, pasaj mund të shkojmë këton nga ana ekonomike, nga ana kurse kultura është ajo që do të parapri të gjithë krimeve të tjera në jetën sociale të njerëzve. Shkrimtari Vladimir Muça ndihet i realizuar, pasi pranë ka pasur gjithmonë kujdesin e miqit të shuar krijues, por edhe të familjes së tij, të cilët i kanë përcjellë botimet e tija me të njëjtin shqetësim si të autorit, tregon Bija Valbona. Si keni ndjekur botimin e librave? Si keni jetuar dhe ju? Kemi përjetuar pothuajse me emocione të njëjta, si i mat, absolutisht. Domethënë dhe e kemi domethënë çdo hap, çdo sekuencë domethënë të jetës së tij, domethënë e kemi shijuar, e kemi jetuar dhe kemi vlerësuar njëkohësisht. Vladimir Muça ka në përfundim të tij dorëshkrimin e një vepre të re, e cila pret së shpejti dritën e botimit.